Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Si të rrisim flokët, ja sekreti që zjatë flokët dhe imbana tatë të shëndechëm. Pjepri është një ndër frutat më të shishme dhe më të shëndechme për të konsumuar në ditët e nëzeta. Nëse vuani nga rënja e flokëve dhe mos rritja, Kipri duhet të jetë pa tjetër pjesë e listës së frutave që duhem blerë. A i është i do bishëm për rritjen dhe mbajtjen e tyre sa më të shëndechme. Konsiderohet si minjerari, falë për bërzve të lartë në vitamina dhe minerale. Për të përfituar më së miri nga blerat e larta ushqyese të këti fruti, preferohet të konsumohet brënda muave pril gushtë, që njët edhe si sezoni këti fruti. Shumë njërës vuajnë nga rënja e flokëve dhe përdorin kura dhe metodat të ndryshme për parandalimin e tyre. Mungesa e vitaminës B është përgjese për shkaktimin e humbjes e flokëve. Mjekët këshilojnë pjeprin pasi është i pasur me vitamin B, si dhe acid folik dhe inositol të cilat ndimojnë në parentalimi në rënjës të flokove dhe nëzisi në rritin e tyre. Shëndeti i flokove varet nga ushqyesit që u japin folikulave të flokove për rritin e tyre. Konsumi frutave të pasura me vitamina dhe minerale mund të nëzit rritin e flokove dhe parandalimin e problemeve të flokove. Pjepri është burimi mirë i beta karotenit që konvertohet në vitamina A në brënda trupit. Vitamina A është jetike për flokët e shëndecëm dhe rriti normale të flokëve. Ndaj me konsumimin e pjeprit, kemi rriti të shëndecme të flokëve. Si ta bëni ujnë e orizit dhe të përmirësoni shëndetin e flokëve dhe të lukurës. Sekreti lukurës dhe i flokëve të bukurë në base gjendet në orizin të cilin e zjeni në tengjere. Me shumë energji, lukur të shëndechme dhe flok të shkëlqyëshëm, janë vetëm disa nga përparsit të cilat mund t'i keni nëse i provoni këtë recet dhe është ka që thjershtë sa që mund t'a bëni edhe vetë. Ujë orizit është receta populore kineze që gjendë përdorim të gjërë në rutinën e kujdesit të lukurës Këtu do t'ju tregojmë se si mund t'a përdorni edhe për flokët. Uj u rizit është i pasur në aminoacide, vitamina B, E, minerale dhe antioksidant. Me përdorimin e reku të uj të u rizit, ju do të shihni se sa më të butë e të fort një kostisht do të jenë flokët tuaj. Receta e përgatitjës të uj të u rizit është e tjesht nga sa mendoni. Ajo që duhet të bë një është jeshtë të pastroni një filgjan me oriz organik me ujtë të pastër dhe pastaj zirë një orizin në një tengjerë pak-apak me tre filgjan me ujtë. Pas të zirë jeshtë e filtroni dhe e hidhni ujnë në një jenë të pastër, lërë një ujnë që tëftohet dhe më pas e hidhni në një jenë me kapak dhe e lini në frigorifer për një javë. I tret një ose dy lukë me këtë lëngë në një fil me uj e përzini për të përfituar një përzirje që i një gjanë qumshtit, përdor një këtë përzirje si pas nevojës në regjimin tuaj të bukuris. Uj tonik Uj u rizit mund të zvëgëloj poret, mbron lukurën nga rezet ultraviolcë dhe pastron lukurën nga qelizat e vdekura lueni një top ambuku në ujë në orizit dhe aplikoni direkt në fityrën tuaj. Siguroni që fityrën ta keni të pastër nga grimi, pasi kjo produkt duhet të jeti fundit që duhet vendosër në lukur. i orizit mund të zbehë gjithashtu shenjat e akneve. Do se kjo ujë nuk trajton aknet apo puqrat, ka vetin të rikthej lëkurës pigmenti natural duke zbehur skuqen, përmirson shëndetin e flokove. Pas larjes e flokove me shampon, flokot i trajtoni me ujë orizit të tretur në ujë të thjesht, duke i përdorë majat e gishtërinve, i bëni masaj të let lëkurës të kokës për rreth dhe minuta, shpërlajni flokët me jirë me ujë. Për sëritë një këtë trajtim, dy ose tre herë në javë, Për ushqim shtes mund të ishtoni disa pika të vajrave aromatike, si të rozmarinës dhe të livandës në ujë të orizit para përdorimit. Në të gjithashtu mund të shtoni edhe qaj të gjelbër, nëse përdorni ujë orizit të fermentuar. Siguroni që ta tret një atë para se t'i shpëlani flokët me të. Zbut flokët e elektrizuar i pastroni flokët me shampo dhe më pas, i shpëlani mirë me ujtë tëftot, e përzini një pjesë me ujtë të fermentuar o me 3 pjesët e ujtë, përdojni këtë përzirje për shpëlarjen përfundimtare. fundim tare, Për sëritën këtë trajtim, një ose dy herë në javë, në rezultate më të mira. Përmirëson gjurën naturale të lukurës, Zhytë një tso pambukun në ujtë të tretur të orizit. Aplikoni në fytur të pastër. Lërëni që të qëndroj 5-10 minuta. Pastaj me lëvizit qarkore, i bëni masajsh lëkurës për disa minuta. Shpëllani me ujtë vakët. Bëjni këtë së paku njërë në ditë për përmjërsimin e njërës naturale të lëkurës. E bën lëkurën të butë tretën i ujnë e orizit me uj të tëftot në raport një me dy. Zhrytni një peshqirë të vogër në këtë përzirje. Vendosë një këtë peshqirë në fityr të pastër dhe lërin të qëndroj për 5-10 ose më shumë minuta. Lajnë i fityr nga dalë me ujnë e mbetur të orizit për të pastër lëkur të but dhe të lëmuar. Në fund, shpëlar një fiturën me ujtë të thjesht, Për së rriteni këtë trajtim njëherë në ditë, sti të rristi flokët 10 cm për një javë. Rritja e flokëve është një problem në mbar botën. Shumë femra nuk kanë lën asë një mënyrë pa e provuar që flokët i rriten sa do pak. Këto tre mënyra që do t'ju tregojmë janë vërtet interesante dhe do t'ha habiteni, se sa shpejt do t'ju rriten flokët. Bitë gjitha janë shumë të thjeshta për të realizuar dhe nuk ka as pak kosto. Flokur gjysma e bukuris ndaj në qoftë se ato nuk janë në form, ne nuk do të jemi në form. Filonin sa më shpet nga puna që të keni flok të mrekulueshëm. Ju të duhen 2 lukë vaj ritsini, 2 lukë vaj kokosi dhe 2 lukë vaj bajamesh përzdjeni mirë këto vajra dhe lërni të veprojnë si një mask për më shumë se 25 minuta. Nëse këtë recete bëni sa herë që bëni dush, flokët tuaj do të rriten 3-4 cm në javë. Mënyra e tret Mënyra e tret ka të bëj me shpëllarjen. Shpëllarjen e fundi duhet të bëni më ujtë tëftot, ku ke një hedhur një gotë u thumole. Nëse edhe këtë e bën një rutin të flokëve tuaj, ata do të rriten 1 dhe në 2 cm një javë. Nëse e realizoni këto mënyra të pak të ndyherë në javë, flokët tuaj do të rriten 6 dhe në 9 cm në javë. Floku i shëndosh përfajson bukurin e një njeriu, në veçanti kur bëhet fjalë për femrat. vaj kokosi dhe aloe vera janë dy përbërës të cilët mund të bëjnë që dira në flokët tuaj. Kjo mask ndimon lëkurën e kokës të rënduar dhe trajton që të tila së si zbokëthi. Përzini vaj kokës dhe aloe vera dhe masajoni butës të flokët tuaj nga rënja. Nëse keni mundësi, linja është gjatë gjithë natës për një efekt më të madhë. Nëse keni kohën e limituarë, atëherë në bani së pakun një orë, këshilohet që këtë mask të përstëris një dyrë në japë për rezultate më të shpejta. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Falemi nderi që e pat videon tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.